përshëndetje për të gjithë juve shikues. Mirë se po takohemi në emisionin më të ri të titulluar Brenda Dëshirave këtu në televizionin TVN. Sa kënaqësi me u pa sërish bashk, e një emocion që nuk po di as me përshkru me fjalë, sepse është aq i madh sa që po mbën mua me udri tash, por ama e di sigur që ky emocion po m'jep një lumturi të pafundme, sepse pas një pune të gjatë e të mundenshme, pikërisht këtu në televizionin TVN, e ardh kismeti që të realizoj një nga dëshirat e mia të kahmoçme, të jetësoj idenë time në një emision që realizon dëshirat e të tjerëve. E kush janë ata? Janë fëmijët, qenja më e brisht e kësaj bote. Ashtu si që jeni mësu më pa, qëllimi im qysh nga ideimi i këtij projekti ka qenë që të realizojmë dëshirat e fëmijëve së bashku me njerëzit vullnet mirë, t'i bëjmë ata të ndihen mirë, të ndihen të lumtur dhe t'i ndihmojmë që të realizojnë dëshirat që kanë rreth pasioneve të tyre. Fëmijët do të vinë në këtë studio të mrekullueshme të punuar nga kompania Profilstar që të shprehin dëshirat e tyre në një ambient me shumë gjyrë, ku është punuar e është investuar shumë rreth çdo detaj, madje dizajneri i kësaj kompanie është munduar që studion ta përshtat me idenë e emisionit, ai ka sjellur edhe bimën e fatit në mënyrë që kjo bimë t'ju ndihmoj fëmijëve që të kenë fat rreth dëshirave të tyre. E kur jemi tek studio, unë ju ftoj që të shohim së bashku një material gjatë montimit të studios. E shohim së bashku se si punëtorët e kompanisë Profilstar e kanë shëndruar në këtë skenë këtë studio. Pas këti materialit të mrekullueshëm, tani do të kalojmë në një moment tjetër, sepse është koha t'i ftoj mysafirët në studio. Unë sot do të kem një vajzë shumë simpatike, ajo vjen nga fshati Slovi i komunës Lipjanit. Medina është gëzimi i parë në familjen e saj të përbërë prej 5 anëtarëve, dy motrave më të vogla dhe prindërve të cilët fatkeqësisht nuk e gëzojnë shëndetin e plot për të punuar, dhe aktualisht tani janë duke pritur edhe fëmijën e katërt. Zotria Gran dhe zonja Emine, së bashku me tri vajzat e tyre, jetojnë një shtëpi e cila nuk i plotëson kushtet për jetesë. Me qenë se Medina ka filluar të rritet dhe të kuptoj sa do pak për hallën e prindërve, thotë se dëshira saj e vetme është që të ketë një shtëpi, një nga dëshirat e cila mund të dallojë nga moshatarët e saj. Ne sot do të kemi një surprizë shumë të bukur për të dhe për familjen e saj. Unë kam kënaqësinë që Medinën e vogël së bashku me prindërit e saj ta ftoj sot në studio. Hajde Urdani. Përshëndetje dhe mirë se na keni ardhur. Përshëndetje zotja Gran. Medina. Përshëndetje zemër. Hajde të përqafe. Çfarë je sot? A je mirë? Ëh? Nalt shopak. Zonja Emine, përshëndetje. Hajde. Ulone, akomodone. Medina, që shpondiesh? Apo të pëlqen studia? A është me shumë gjyra? E nga se realizuar për juve fëmive. A kime na folë sot pak ma shumë a jo?
Apo të vjen marë më na fola, qka është puna jote? Na në telefon kena bisedu ma gjatë. Zotea Gran Medina, apo isha që po ka emocione si zhduke? Sot edhe është shumë e rejnë mosh? Unë e rejnë më është alo 5 vjetë si ko, ko 3 gjitë si ko. Po. I vjen marë me fërë. Qështë po ndijeni fillimisht? Oj, një të njërë, studi të njërë. A pa trafik gjatë rrugës kur ardhët? Ja, ja, mirë, ja, mirë, mirë këna kalu, mirë. Mirë, nuk ka pas kalujnë, mirë këna kalu. Sonja Amina? Mirë, mirë. Na, kalu. A, po mdo këta jeni të pas pak emocione, sot? Allah, pak po. Pak po, pak. Onë e bëra një përmledhje për juve, për familjen e juj, ju keni tre vajza, dy janë më të vogla se Medina, apo jo? Po, më të vogla. Si quen ato? Rinura dhe Jusa. Apo më tregoni fillimisht se si ka qenë ndjenja kur jeni bo prender? Allah, kur jam bo prender, veç zote, dhe shumë folë. Mirë, në konë të lumë të rëllam të lëpë e allojt. Po, tri vajza që i kam, edhe këto e prasë të katëri. Tash është vajzëresh? Po, vajzësh, edhe kja. Qish është me qenë prender të katër vajzave? Po, me gëzime. A jeni gëzu, zote Agron? Tregonë atë vërtetën, kër e keni marë veshë është prapë vajzë? Në vërtetë, po të ka të zëjë, jëmë gëzu e si me këndë jo. Se Allahi, që e ka po emër, elhamdillah për Allahit. Se Allahi e dinë ma mirë, elhamdillah për Allahit, dhe që shëllat në i folë Allahi. Shëndërshë e mirë. Shëndërshë e mirë si këtë vajzat që kam të rije. Mu po më vje mirë që po indëgjë këto fjallë, me të vërtetë. Se Allahi, të Allahit jemë, Allahi e dinë ma mirë. A i vendosë. Vendosë ma mirë Allahi. Zote Agron, onë fillim thashë që jo për arsye shëndetsore nuk punane. Po. Që so ku nuk punane dhe cilat janë komplikime shëndetsore? One që një vjetë të gjysë jam i smutë për melqisë, jam i smutë. Dhe talesht jam smutë për melqisë, jam smutë i pa aftë jam për punë që një vjetë të gjysë. Jam për melqisë më mëritëm lera të melqisë, që një vjetë të gjysë smutë me punu. Ma herët kërë më konë shëndesh këmë punu, he gjenë, pastrim qitetit, ndërëndetari ku ku mujtë, po që një vjetë të gjysë jemë smutë, nuk mujtë me punu. Që sa ku jeni pa punë? Jemë, gëtë a dy vjetë që tashtë, pe që jemë smutë, që një vjetë të gjysë. Qështë poja delnje? Ajtë, shtirë, shtirë, një social të vëgëllë, kur që është 130-tërës, barë në analizat, kërë që të që të smujnë temë që kam melqisë të që i bëjë analizat privat, për të të mi pasë përhojnë s'katë shtetit, dhe është privat. Po kështëjnë, e i laqët. Edhe ushime, ushimore për familje, që të mini kam të vëgë, vetë pa punë, është kush ka mundësisht të, në animala është problemet, për... A këni pashë ndima? Për njerëzve. Ka pa kush në ka pa që shtë që në ka pa, se i shtë që në ka pa, kush ka pas mundësi në ka një mu, Allah ishë përblev, që ka pas mundësi. Në ka një mu, që ka pas mundësi, e kush vazhdanë me në një mu, Allah ishë përblev. Zonja Amine, ju a keni punu më herët, ndo njerë? Ja, ju në s'kum punu. Nuk e një pas mundësi? Ja, s'kum pas mundësi. Për shka këtë fmive të vegjer? Të vegjer, që i kum post. Edhe pak bëjshë me shëndetë edhe në... Pse, për qëka në kanë jo? Kështë pi komë që pi vena që e kam edhe s'ku mujtë me punë. E në cilin mu jeni aktualisht? Shtati. Unë urojtë që shkoj mire më barë. Ishëllë më të krajve. Dhe ta gëzoni edhe fëmijën e 4 që po e pesne. Ishëllë më të krajve. Po ashtu, unë thashë në shtëpin ku jeni tani, nuk i plëtson kushtet për një jetesë. Të flasim edhe për këtë pjesë. Po, që ashtë është dole lamë, është lamë pikë, se s'ka plush, është, atit është dy katë, po nuk ka plush, ka të i përreshë pikë. Qërëmi dhe dë vjetra lamë, t'i ka të vjetra këtë lamë. Si avlenë, e shkëtë katastrofë është lamë. Sa është e madhe, sa ka hapsirë? Po, hapsirë, edhe të dy katë është. Dukatë për se di sa me thonë njëtë, po është asë me renovu nuk banë se o prishë krejtë s'ka plëvë që ishë na. E kush dëshira jam e është
Jam ja qikës e bashkëshorë, të, të shira jënë është një kosht, një shpi, kosht ka mundësi me na jetë. Medina, si që duket, po i pëlqen skena. Medina, apo të pëlqen skena? Apo të pëlqen gjyrat? Cila ngjyrë po të pëlqen mësë shumë te? A kini dëshirë, Medina, te? Cila ka qenë dëshira jote, hajtuja? A mund është të onore dhe më thonë mu? Hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, tuje. Cila ka qenë dëshira jote? Më ke thonë mu ti që kanë telefon? Qa më ke thonë? Qa më ke thonë? Apo ma thonë vesh prap? Hajde, thujma. Thujma. Medina, s'po na flet. Cila ka qenë dëshira jote? Unë, ke dosh me më po? E tash që po më shetë? Që shpo ndijesh? Herë. Po, më ke thonë edhe një dëshirë tjetër në telefon? Po. Kemi folë, cila ka qenë? A ka qenë për me pas një shtëpi të re? Po. Po. Që shë shpia qenë e tu jetu tash? Mirë. Mirë? Po, ti ki qef edhe ma mirë me pas, apo jo? Zotë Agron, sa keni pas fështirë me jetu në atë shtëpi? Se ishe duke të regu po të ndërpreva për shkak të Medinës? Jem për 2003-tës. Mm-hmm. Jem qatë shpin djetër se kina komë në bashkë, krejtë familja. Por, kur një ndo, ka me që aja shpia, që janë ndonë për shpia, dhe e tëm ka me që aja vjetër. Dhe po të kanë zëjtë drejta një dhe kur e pa të nërejtë që shkanë mujtë, që shtë po në tërë krahi që shkanë mujtë, anë edhe pak edhe ka dhe i drejtë edhe mjeshtër t'jo të duhur. Mm-hmm. Po dimrin që që keni kalu, zonja Amina? Po, në gjeshtirë. Vesë të të kështë shumë faltinë e atë. Qikën e dytë, e këmë posë veç ma shumë të këmë nejtë së pëdish me dhona zë vetë. Dhe... Kështë që ma shumë e këmë rrua pi sene për të këshia, si pishtë se këmë posa së këmë moment që më shtëmë, po Allah i ka deshtë e më ka pështu qikën e dytë. Pse që prej qka e ke rujtë? Pi meve, pi qësë në zene, qikën e dytë që më ka hëngur edhe në gjëks edhe në vesh. Rinurin. Sa, qëfar më ushe ka, sa vjeqë është, tash? 3 vjetë e gjysë. 3 vjetë, me gjysë. E kjo e vogla? Kje 1 vjetë e gjysë. Do me thonë janë, fëmija janë shumë të vegjel. Shumë të vogël, në këmë posë. Kër i posë atë mi janë, të rishtimi jam që edhe ma shumë e ka posë. Po ka dirë zote, dhe që të shpi që e kena bo, shola Allah, i shverë blenë. Ju keni najtë edhe pa gjumë, po thu? Edhe pa gjumë këmë najtë. Vesë hotë rejtëtive të mive, kër i posë atë mi janë. Nësë përdisha në nëmë lëqë. Ma shtirë të mi posë mi në të hekë. Që edhe dokumentat mi e kështë që tënë? I keni marë me vejti. Po. Edhe këto që e po ta smutë. U dhe kemë nëjtë me shumë që të mi këqyrë, kë asë fundë që u smu asë falë, kë edhe po shumë shtirë e po posë. Në dhe përbohë. Që dokumentat, kjo që po më rritën lera, në qitë. Tash e fokusojnë kamerat. Tu vesh privat, shtetit nuk bon në të. Vesh privat, po do të mi bon gjdo form të mujit që përdojrë i lachet, me këshura po kanë reagime i lachet. Gjdo muj do të mi bon këtë analiza, të fërgjdo form të mujit. E këto që ma kanë mirë ki, që jam i pa aftë për punë, Po ndim nga familjarët e jujt, nga të afërmit, a keni pasë e përket anës shëndetësore, me qenë se e përmende që është dashtë me i kry analizat në privat? Po, edhe në të të mija, edhe ata janë që është social, krejtë, shpo mujnë, laznija, edhe ta i kanë fëmin në kalablak. I kanë kushtet e fështira? Fështira i kanë, vëllë edhe një vlavi tjetër, ja ka marrua një shëqat, një shpi të Zvicranë. Ata s'po mujnë, ata i kanë thëmi në kalablak, se me mujtë. Së më këshin lënë se vlau më kanë, pa s'po mujnë, ata i kanë shtirë, shtëtjallë dhe ata e. Po, po, po. Që këtë mjeki që ma kalonë, që jo jam i paftë për punë, e këtë
dohet mjetë financiare, kush ka mundësi, me na një moshat ka një mundësi, Allah ish për blev. Dhe, kush ka mundësi ka pak me na një moshat. Për qëta analiza, për ilaqe, për oshimore, për thëmi, kush ka mundësi. Sa të pak me na një moshat, Allah ish për blev. Tome, këta që janë, Allah ish për blev. Unë uraj që të keni një shëndet të mirë, edhe uraj që sa do pak për mes këti emisionit ju vinë ndim njerëzë që ju shohen. Arsyeja e ftesës ime në këtë emision ka qenë kësaj rrade Medina. Ne për Medinën dhe për dy vajzat e tjera, por edhe për juve si familje, e kemi një surpriz shumë të bukur. Dhe atë surpriz do të vinë në studio që ju njoftaj vetë donatore i cili ja ka ndërtu shtëpinë. Allah e shpërbleft, Allah e shpërbleft, ja Rabbi. Allah e shpërbleft. Allah e shpërbleft, Allah e rujt me familje, ja Rabbi. Unë tani kam kënaqësinë ta ftoj jetonën. Allah e shpërbleft, ja Rabbi. Medina, hajde të presim jetonën në studio. Jetoni na ka ardhur nga Zvicra. Përshëndetje jeton. Si je? A je mirë? Se ja gran që është një mirë, se te e mirë, Allah është për dhe. Se te e mirë. Jeton mund është më ullë. Medina, si je, a ke mirë. Për qafe atë. Hajde shko për qafe Medina. Për qafe që te ka marru shpinja. Që bashkarisht më shkojnë. Hajde. Bashkarisht. Për qafe të që tje. Qafe e. Po e shohëm zonjën e mine duke qajtë. Një emocion ka gjej madhe dhe unë po kam emocione tash. Si po ndije, zonja e mine? Po ti, bebe. O emocionove që tash do e gëzoni një shtëpi të re? Jetone ka ardhë nga Zvicra, e në kasë për ju. Për juve si familje, për Medinën dhe dy vajzat e tjera, që t'ja u dërzoj Qelsin, jetën tani është ku a juj. Qëka të ka shtyje të me maru shtëpin e zotë të gra? Pas një vizitet e familja ditiva, dhe panëm që gjendja është ka shumë të rëndë, dhe më preki shumë, shkonëm njëherë me do shokë për ndima, kurse kure panëm që që ka një jetesëm të më thonë shumë dështirë, sene, më preki shumë, edhe vendosa që a bëj një shpi, të më thonë, të erin qelëca. Dhe tashë e kam me dëshirën matë mëllë, ja dërzoj qelëcat, dhe ja dërzoj Medinës qelëcat për shtepis dhe... Ishala e gëzon Medina bashkë me dy motra dhe me dy prinderit. Medina, nuk po të nje, edhe për këtë arsye ka emocione. Medina, zemërë, unë të uroj shtëpinë e ri. Uroj që me gëzu me pas një dhomë shumë të bukur, si kur kjo studio me shumë gjyra, apo jo? Êshtë një lajmë shumë i mirë për juve si familje, Zotë Jagran. Faleminderit, Allah e shpërbleft, Allah e ishallah je gjithmonë e jarun familjen, Allah e maspar shnejtën, ishallah gjithë e kanë familjen, me bashkë me familjen e Allah e jaloft, pasonin e tanë, qësh ja dënë zemë, Allah e jaloft, ishallah. Inshallah, Allah ishë problem me të mirat, e kësaj bëtë, po edhe në bëtën tjetër, se herë doktor në ina kalimtar, po edhe në atë bëtën tjetër, inshallah, Allah ishë problem, edhe ishë pashribe që Allah ka me shpërbli. Zonja Mina, tashte nuk kime pas problemin që ke pas, me i rujt vajzat gjatë natës, përshka këtë meve që kanë qenë në shtëpinë e vjetër, dhe përshka këtë rëmujës që ka qenë atë, sa të bënd të lumë tër kjo gjë? Shëmë, se qëna me bismillah, qënda me Allah, isha Allah është përblin jetën, veç qëna ka bëjt lumë dërë për këtë shpi, se tash mos ka masë vërgja, veç, kur për qëna, shtë bismillah, për tëmë, sërë për qële dherën, këta për hëra jetën. Qësh ndihesh jetën kur ki kësi urime? Se të pashë gjithë kohës ke qenë edhe të shumë i emocionum. Një natësi shumë e veçantë, falem në dëra jëve familjen vitia, shpresaj që ta gëzojnë shpinë, me shëndet mirë. Sa është e madhe shtëpia?
është rreth 100 metra katror. Për sa kohë është kry? Po, e kem nisë dikon një muaj para Bajramit, pranverë, dhe tash e kem përfundu. A ka qene investushme? Nuk e di, am lejohet me ta bo këtë pytje. Po, më nëshë. Okay. Qështë më ndonë edhe njëherë. A ka qene investushme? Sa ke investu atë? Kështo, si pas një logarie që e kem bo, dikon kushtreke 20.000 euro, mi përdoja jem është eko-kompani në ndërtimit, edhe jadash ati me një qmim, ma boni shumë një qmim të mirë, rrëth 30.000 euro, dhe ma kryti derin qelëca. Jeton, jo jetoni në Zvicër. Po. Me qka mire një atje? Mire me për 2006, punojmë, e kem një firmë me, i thunë, house technik, do më thonë me instalim me të qelësit në zemjes, dhe 2010 kem fillu me biznesin, do më thonë, dytë me patë në qmëri. I cili ka qenë shumë i sukseshëm, po besoj? Mendoj, respektoj shumë i parin, se pakon i parin, nuk kisha mujtoj me bët dytin, po i dyti faktikisht të konë ma i sukseshëm. Keni lindë atje, apo keni shku më vonë? Jo, kem shku atje, dikon një kom pasë një mëdhët vjetë. Jeni shkullu atë? Po. Në Zvicër? Në cilën qytetë në Zvicër jetoni? Jetojmë në Shafazen të Zvicërës, dhe jëmë shkullu në Cyri të Atje ka qenë shkolla teknike, dhe atje duf me shku. Do më konë dikon 50 km ka qenë largë. Për të shkollu, për prapë nuk është largë, është afer, po besoj. Sa shpesh vini në Kosovë? Në Kosovë vim gati qdo mujë. Gati qdo mujë? Po. Atë shumë je i lidhë me Kosovën? Po, ta është bile kohën e fundët që një 6-7 vjetë, shumë shpesh. Shumë shpesh? Vini me familja? Po. Jetoni në Lipjan edhe jo në fshatin Glogovcë? Në Lipjan jetëm, pitel të pestës. Vim prej fshatit Glogovcë, komunës Lipjanë. A, vini prej fshatit Glogovcë, po jetoni në qytetin e Lipjanit. Po. Qa kishë thonë që bashkarisht shkojmë dhe të ashojmë shtëpin? A me ndani që është më mirë kjo, t'ja prezentojmë edhe shikuzve investimin që e ka bo jetoni atë? Ja, po. Para se me shku, unë e di që jetoni nuk është hera parë që ju ndymon në shqiptarëve në Kosovë. Ka pas edhe rastet e tjera që ju keni ndymu, qofte dhe shkollave, qofte dhe fëmijëve. A ti zbulojmë edhe këto raste? A nga tregëm pak? Jo, kësha pas të milion pak me sekret, se ato i gjithmonë kemë bud me dikon bashkë, me shokë. Edhe nuk po danë meritat e ty në me i tregëm. Po, psihopi isha vetëm dë naturë i vetëm, tani me ndova edhe si pas ftesës e juaj që dikush tjetër në familje ju ka tregu, e jelda se kom pos pa tjetër në shta me bo kështu publike. Unë të falenderoj shumë që kjo ardhë nga Zvicra e në kasë për këtë emision edhe për Medinën e vogël për familjen e saj. A qohemi tash, bojemi gati edhe njësemi drejt shtëpist, po mdo këtë edhe unë njaj cio kam emociona, kur tash është e finere. Hajde. Amë dy. Hajde, erdhëm, tash të shpia. Opa, apo mundesh? Shau, opa! Dhe ma dorën. Hajde, zonja e mire. Hajde, bukuroshe, qelsat, a i kin dorë, apo?
pas nga bashka resht, po nisemi drejt shtëpisë së ri. A shkojmë bashka? A shkojmë zënë Amina? Hajde ne. Medina i ka qelsat. Medina, çfarë qelsa ki? I ki shtëpisë apo? Zonja Amina, po besoj që s'ki më na emocionu si në studio, ha? Kjo është shtëpia? A është kjo shtëpia? Kjo është shtëpia që më ka marru. Dhe të një Allah e shkërble. O, sa e bukur qenë ka. Me të vërtejtë shumë e bukur. E mirë, Allah e shkërble të më ka marru shumë shpinë e mirë. Falem e ndëroj Zotin edhe njëherë që kam shëndet mirë dhe kam pas shëndet mirë gjithmonë dhe kam pas mundësin të tja ndërtoj familjes vitia një shtëpi si kjo me dëshirën matë madhe dhe jam shumë i lumë të rësat që tja dërzoj qelësat dhe të gëzojsh. Falem e ndëroj, Allah i që për lef. Shalla e këzani. Amin, i shalla, Allah e shkurt me familje, banim dhe e qo. O, na peshon zonjën e mine prap duke qajt. Ku po përndaj, ku ku mlajt, ku po hi. Ndaj kujë më kam, kujë më marë Allah i shërbële pjetënim me familje. Shëndove që e këzani, mira. Kjo është saloni, do me thanë? Sa doma janë gjithsej? Janë do me thonë kuzhinë, banjo dhe tri doma fjetjes. Kush e ka bu planin? Planin e ke marë me atojën tim që e ka bu ndërtimin, kanë bu dishka shpia të tila. Ka marrë oti si të gatshë me keni marrë një kemë marrë planin. Zote Agram, për neve është knatësi me arë si televizion edhe me vizitu shtëpinë e ju i tre. Unë tash e di që nuk keni mi pas problemet që keni pas më harët, ato shqetsimet që i keni pas. Allah e është për blef të jetënin që ne ka marrë u shpinë, Allah e jelu i familje, të minë, gjithë. Allah e jelu shnejtën e pasënin të tamë, isha. Ta është edhe pak kam rritë për mua me pritë edhe fëmijë e katërt, që do të vinjë. Ta është da jam e kompojë, dhe vjenë në shpikë. Ishalla edhe ju keni shëndetin, e mundeni me punu, edhe i reguloni kushtet sa më të mira dhe për fëmijë. Ta është i një kosh që është që jam smutë kosh mëna që është që jam smutë një kosh paritare për që të kosh mëna. Në më një mund të shkët ka në nësi që jam së mund. Ishala, vëraj që për mes këti emisione, të ka njerës të vullnetit mirë si që është edhe jetoni, në këtë rast, edhe të ndimojnë në aspektin financiarës e përket hapa e barnave që dojë për shëndet. Allah ishë për dhejtë qëtë, ku shko më nësi, pa ata që s'ka më nësi, ishala Allah i në nësëm, e bërë mirë se ti jetoni. Unë jam ofër dy vajzave të mrekullueshme që i keni, po ashtu edhe ajo më e vogla, që nuk për e shëta, është Bjonca, apo jo? Unë uroj që këto ta kemë shëndetin, edhe të kemë shumë suksese njëtë, të bëhen shumë të arëqme, edhe për fund për ju thomë edhe njëherë shala e gëzoni për shtëpi, edhe keni veç mira të ashtetutje. Falimderit për pritjen, unë po kojtoj shikusit me po ata shtapsiren e shtëpi së vetë juje. Edhe pas taj kisha dosh në shku edhe me po paka shumë vendin ku keni jetu më harë. Thank you.
kjo do thot pa shtëpia ku jetu. Këto kena jetua që gjime 23-tës. Pe 2003-tës, pas. Pre 2003-tës dhe rejtë 2023-tën. Pe po qashtë, 2023-tës. Asta drita ta strimasa. Ja, se kena ndërprej ke rrima sot që unë qita shpinë rej, s'ka rrimë të hesh. Këto, kena jetu, e. A, vetëm këtë katë keni banu? Vesh këtë katë. Këto keni flejt? Po, kena flejt. Këtë keni pas kushina? Në kushina, se më s'ka pas hesh, lau kre. Që të kena bëbë të ma shumë. Veç kushtet me të vërtit shumë të rënda. Kjo është për kur që hesh. Këtu ka qenë kuzhina? Këtu kuzhina ka qenë. Këtu? A nuk ka qenë ndër të më? Ja, bëjt, dhëma të janë prish për natë. Janë prish. Janë prish se s'ka plus e janë altë. Këshkojnë me janë ka. Sa fështirë. Ta është po i kuptoj juve pse i një emocionu ka qëmë. Që ta më ka ngërë një, edhe në gjithë të ndërë. E ka hangër mine? Ku? Edhe në gjithë, edhe në gjithë. Para 2 vjetë. Para 2 vjetë, një mujë i ka posë. 2 vjetë, so i ka posë një mujë? Kërë e ka hangër e ishë? I ka posë. Ka qenë gjo? Gjo. Gjo. Që që i mërë për familë, se këmë qitë me plakë. Kërë i më ka ta gjumë, ka posë ka qitë, ka ja këshë posë hangër veshën edhe gjithë. Që në foka ka të gjithë, që më ka kështu qitë. Dhe të kumë piskot, dhe shodë dhe një të mëndë në krejtë, dhe shodë dhe një të mëndë në krejtë. E ka morë burë e ka të e qëtë e shë në ka një më gjinda, pa sa më një pështu të një. Dhe ma shumë ku më rejtë qukë të me i rotë më një, të vejtën. Ka në shumë ka një mu e një e tash është koha me u përshëndet. Kjo është e gjitha, ka pasur emocionet bukra sot, lot emocionet shumë të edhe në studio. Unë të falenderoj shumë që ka ardhë Enkas nga Zvicra për familjen e Agronet, por edhe për neve si televizion. Ishte knatësi që ishte së bashku me neve në këto emocione ka zbukra sot. Falenderit shumë edhe për juve, dhe ishte edhe për mu gana ime knatësi e madhe. Shikues të dashur, kjo ishte gjitha që ka kemi përgatitur në emisionin e parë për ju. Unë shpresoj që të keni kaluar momente të bukura bashkë me ne, e jeni emocionuar si kur ne këtu në studio edhe ju në shtëpit e juaja. Pa dashur të bëhem klishe dhe t'i them fjallët e njëta që i thot, gjdo vajzë, ju them gjitha grave që punoni fort, ndjekni andrat e tuaja, punoni drejt, punoni pasër se një dit me të vërtet do të lulzani dhe do të vi edhe dita juj. Miru pafshim dhe shihemi të shtunën e ardhshme.